Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Magnezi ju shpëtoni jetën, jasi dhe ku duhet të merni për të parandaluar djetra probleme. Magnezi është një mineral i katërt me i rëzakon në trupin e njeriut. Kryen shumë funksione jetësore në trupin tonë veçanërrisht në tru. Për këtë arsye është i rëndësishëm që të mos kemi mungesë të tij në organizëm. Çdo qeliz në trupin ton përbëhet nga magnezi, pasi ky i fundit ndihmon ato që të funksionojnë si duhet. Magnezi në të vërtet ndërhyn në reagime të shumta biokimike, të kryera vazhdimisht nga enzimat. Në këtë video do të rendisim disa përfitime kryesore që do të merrni nga konsumi i magnezit. Aktiviteti fizik do të jetë më i mirë. Magnezi është elbërsor për të gjitha të që ushtrojnë në sporte. Gjatë aktivitetit fizik, ne kemi nevoj për 10 dhe në 20% më shumë magnez, i cili ndihmo në transportimin e sheqerit në gjak, në muskuj dhe eliminimin e acidit laktik në grumbullimin e vetë muskujve. Lehtëson gjithashtu edhe depresioni. Ky mineral lua një rol kritik në funksionin e trurit dhe ka një ndikim në gjëndje shpirtërore. Mungesa e magnezi shoqërohet me një rezik të ullët të depresionit. Gjithashtu ndikon edhe të gë diabeti. Mungesa e magnezi ndikon negativisht në aftësin e insulinës, për ta mbajtur në në kontrol nivelin e sheqerit në gjak. Ndikon edhe të gë hipertensioni. Magnezi mund të nëndihmoje që të reguloj me presionin e gjakut, duke ullur tensionin sistolik dhe diastolik të gjakut, duke rikëthyra të në nivele optimale ndikon tek migrena. Njerëzit që vuajnë për shembull nga mungesa e magnezit kanë më shumë mundësi që të vuajnë edhe nga migrena. Para se të merrni ndonjë shtesë magnezi, kontrolloni atë për ndonjë mangësi për të mundur edhe problemin tuaj, por gjithashtu ky çë është të biseda me mjekun tuaj. Për vendse është elbësore për shëndetin e mirë, magnezi është gjithashtu i pranishëm edhe në ushqime ku mund të amerni në mënyrë naturalet. Magnezi është një mineral thelbësor për funksionin e trupit ton dhe është i nevojshëm për më shumë se 300 reaksione biokemike në trup. A i ndihmonë në funksionin normal të moskujve dhe të nervave. Në regullimin e temperaturës të trupit, regullon tensionin e gjaku dhe shumë i domazdo në shëndetin e kockave dhe të thonjve. Specialistët e shëndetsis kanë theksuar gjithashtu rëndësin e përshirje se njësasie të mjeftu eshme të vitamina bë dhe mineraleve, në ditën tonë të përdiqme. Si kalciumi, magnezi, këto tre minerale dhe zinku janë më të rëndësishme në ruajte në një shëndetit të mirë. Magnezi kontribu në absorbimin e kalciumin nga trupi, nërsa zinku në mënyrë aktive mbështet sistemin imunitar të trupi. Femrat e të gjitha moshave kanë ka në më tepër përfitime nga marja e magnezi, nikmo në lehtësimin e dhimbjeve menstruale, problemeve të osteoporozës të dhe lehtëson simptomat e menopauzës. Magnezi është i rëndësishëm gjithashtu edhe në sintezën e proteinave në përmirësimin e funksioneve të ndryshme. Së bashku me vitaminën B, mështet punën e sistemit kardiovaskular, kockave dhe kujtesës. Magnezi gjithashtu ndihmonë në parandalimin e osteoporozës, pa gjumësis, hipertensionit, lehtëson migrenën, gurët në veshka e të tjera. Magnezi, gjendet e arat, bajamet, dhe drithrat, peshku dhe perimet me gjethej e shilet. Në fakt, nevoja ditore për magnez nuk pon të plotësohen vetëm nga marja ushimit, përëndaj dietologët rekomandojnë që të merni edhe formën e suplementit, por gjithmonë në nëbikqyrin e një eksperti. Por cilat janë në të mirat të magnezit? Shtudimet kanë të magnezit në treguar se magnezin ndihmon në ullje në tensionit të gjakut, ullë reziku në zhvillimit të diabetit, redukton simptomat e migrenës dhe lehtëson depresionin dhe angthin. Magnezi nevojitet edhe për kalciumin që të përdoret nga kockat. Shërben për relaksimin e muskujve përfshirë ato edhe të zemrës. Me gjitha të vlerat e magnezit, bie në gjëtë gatimit ose përpunimit të ushqimeve, burimet më të mirat të magnezit janë bimet, arat dhe frutat e ndryshme. Kto janë përfitimet kryesore të magnezit si pas e lëtë Magnezi parandalone osteoporozën. Magnezi ka të reguar se kalciumi tek Magnezi forcon kocka dhe gjithashtu i e pa tyre një forcë më të madhe. Magnezi parandalon së mundjet të ndryshme kardiovaskulare. Një nga përfitimet të më të rëndësishme të magnezit është edhe kontributi që jep në ullje në rezikut të së mundjeve koronare dhe zemrës. Studimet ka në të reguar se sasje e dure magnezit mund të reduktoj shanset e ndodhje së sulmeve në trup. Mungesa e magnezit rritë rezikun e qregullimeve të rakjeve në zemrë që ështëton rezikun e komplikacioneve dhe një ataku kardial. Magnezi regullon problemet e hipertensionit. Magnezi lua një rol të rëndësishëm në regullimin e tensionit të gjakut. Fruta dhe perimet të cilat konsiderohen si burimet të mira të magnezit, lidhen vazhdimisht me ulljen e niveleve të tensionit të gjakut. Magnezi ndihmon për të stabilizuar diabetin. Studimet ka në treguar se personat me mungesë magnezi rezikojnë të prekin nga diabeti më shumë se sa të tjere. Kjo mineral ndihmon në metabolizimin e karbohidrateve dhe ndihmon në aktivitetin e insulines, duke në të kontroluar nivelin e sheqerit në gjatë. është të provuar se shdo 100 mg të shtuar të sasive editore të magnezit, e risku për të prekur nga diabeti tipi 2 ullet me 15%. Magnezi trajton migrenën, pa gjumësin, madje dhe depresioni. Përfitimet të mdhaja që si dhe magnezi në organizëm, përfshin gjithashtu edhe trajtimin e migrenës, pa dhe simptomave të tjera të depresioni. Magnezi është i njohur gjithashtu në lehtësimin e disa gjëndjeve emocionale, si që është për shumë stresi, angthi dhe zemërimi, për cilat janë përfitimet më të mdhaja të magnezit, Do të keni një gjumë më të mirë hormonit që ndihmon në regullimin e gjumit melatonina, funksionon më mirë kur trupi nuk ka munges magnezi. Për më tepër, a i është ekulibrues shumë i mirë në kontrolin e hormoneve të stresit, stresi dhe tensioni janë zakonisht arsyet kryesore përse njerëzit vuajnë zakonisht nga pa gjumësia. Qetson sistemin tuaj nervor. Serotonina në përgjithësi përgjigjet për qetsimin në sistemin nervor dhe në përmirësimin e humorit ton, e cila është e varur kryesisht nga magnezi. Magnezi ndihmon edhe në lehtësimin e ngërçeve muskulare, i cili është shumë i rëndësishëm në këtë aspekt. Nëse vazhdimisht prekeni nga ngërçi, keni mungesë të magnezit. Ka edhe përfitime për fleksibilitetin. Pa magnez, muskujt tanë nuk mund të qetësohen plotësisht. Ky mineral është i rëndësishëm për fleksibilitetin dhe mungesa e tij shkakton dhimbje të forta muskulare. Magnezi forcon kockat. Magnesi është i domës për shëndetin e kockave, a i është i domës edhe për shëndetin e dhëmbëve. Mungesa e magnesi në trup shkakton që regullime të balancës së fosfori dhe kalciumit të këbështyma që dëmton dhëmbët. Regullon pa në trup duke reduktuar nivelin e acidit laktik. Hidraton, magnesi është një elektrolit i domës thelbësor për hidratimin e duhur. Magnezin ndihmon edhe eliminimin e toksinave nga zorët, duke ofruar një mbrojtje më të mirë dhe më të vlefshme në këtë aspekt të shëndetit. Magnezi ndihmon zemrën, muskujt dhe sistemin tuaj të, të funksionojnë normalisht, edhe pse është shumë i rëndësishëm njerëzit nuk marrin mjaftuesh nga ky mineral. Para se të filloni të përdorni suplemente, duhet të dini se ka një diferencë të madhe mes dozës së pamjaftueshme dhe mungesës së vërtetë. Shenjat e mungesës janë të përzjera dhe të vjella lodhja dhe mungesë oreksi. Mungesa e këti minerali zakonisht ka në personat që vuajn nga diabetit tipi 2, tensioni lartë i gjakut, probleme me tretjen, si së mundja e kronit dhe ato celiaket dhe cilat marin mjekime për zemrën dhe osteoporozën. Rëdhë 60% e magnezit është në kocka, nërsa pjesa tjetër është në indet e trupit si dhe 1% në gjak. Të rriturit duhet të marin 400 mg magnez, ndërsa grad 310 mg. Doza rritet me 420 mg dhe 320 mg pas moshës 30 vjeqare. Fatmirësi është mund të merë në 100% të dozës rekomanduar ditore nga ushqime që janë të pasura me këti mineral dhe gjithashtu të keni më shumë përfitime në shëndetin të uaj. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë, të mos të zëvëndësojnë në këshilën nga mjeku i uaj ose ofruesi i kujdesi të uaj shëndetsorë dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake ndërveprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pas që ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndani dhe të në profil në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu.